Përshëndetje miq. Në ditën e sotme do përgatisim një bukë me miell integral. Receta është e thjeshtë, por shijash maksimale. Filloj me përgatitjen. Këtu kam miell të bardhë dhe miell integral. 400 g miell të bardhë, 200 g miell integral. 500 ml ujë të vakët, do t'i shtojmë një lugë krip, një lugë sheqer, 2 lugë gjelle vaj ulliri, do t'i përzim të gjitha bashk. Dhe do i shtojmë te mielli. Nuk do punojmë fare me duar, vetëm me lugë do bëjmë përzierjen. Do shtojmë dhe 2 lugë gjelle me maja. Do i bëjmë një përzierje të mirë brumit. Do jetë një brum i butë, brum që ngjitet në përduar. Me gjitha të ne do të apërzim dhe do të lëm të pushoj gjithë natën. E mbulojmë dhe lëm të pushoj. Ditën tjetër është kjo gjendja e brumit. Brumi pothuajse e ka trefishuar masën. Do shtrojmë pak miell. Do shtrojmë brumin sërish të sipër miell. Do i bëjmë palosje. Dhe do e vendosim sërish në tasin ton. E vendosim në tas, do ta mbulojmë dhe do ta lëmë të pushoj për 3 orë. Mbas 3 orësh kjo është gjendja e brumit. Sërish do ta vendosim në suprin duke e pudrosur me miell. Miell në shtresën e poshtme të brumit, sigurisht edhe sipër. Do t'i bëjmë palosje. E vendosim sërish në tas. Do pushoj për 1 orë. Sërish vëllimi është rritur. Shtrojmë sërish miell, brumin. Miell do t'i shtrojmë edhe sipër. Dhe do t'i bëjmë palosjen përfundimtare e brumit. Do ta vendosim në tavë duke i shtruar letër kuzhine. Do e lëmë të pushoj 30 minuta. I vëm pak miell sipër që të thithi lagështirën e tepërt. Mbas 30 minutave brumi është bërë në këtë gjendje, i bëjmë disa prerje. Dhe do ta vendosim të piqet për 30 minuta në 190 gradë. Gjithatë, pjekja është edhe nga fura juaj. E vendosim në pjekje. Në këtë moment buka është pjekur, aroma vjen të mrekullueshme. Si e shikoni, është një bukë e butë, plot aromë, plot shije. Do e presim për të parë dhe gjendjen e brendshme të bukës. Duke menduar që është miell integral dhe mielli integral nuk fryhet shumë. Kjo është gjendja e brendshme, buka ka krijuar pore të mëdha. Është tepër e butë, plot aromë, sigurisht dhe plot shije. Këtu receta jon përfundon. Faleminderit që më ndiqni.